Geralda, përshëndetje, si paraqitet situata në Kapshtic? Përshëndetje, në pikat e kalimit kufitar të juglindjes së vendit, në fakt, gjatë kësaj fundjave është rritur ndjeshëm fluksi i kalimeve. Kjo edhe për shkak të afrimit të festave të fundvitit të Krishtlindjes edhe të vitit të ri, ku të gjithë qytetarët shqiptar që jetojnë në vendet shqinje në Greqi apo në Maqedoninë e Veriut, vendosin që të kthehen atje për të kaluar këto festa me familjarët e tyre. Kjo ka sjell që në 48 orët e fundit, sipas informacioneve që ne kemi siguruar nga burimet zyrtare në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës dhe ato të Qafanës, kanë hyrë drejt shtetit shqiptar rreth 9000 shtetas. Ndërkohë që ne jemi pozicionuar në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ku bëhet me dije se pala greke është duke punuar vetëm me tre sportele, një në hyrje të shtetit shqiptar dhe dy në dalje të këtij shteti, dhe kjo ka sjell krijimin e radhëve të gjata në pritje, ashtu sikurse na i kanë konfirmuar në fakt edhe vetë udhëtarët, ju është dashur të presin deri në 5 orë për të kaluar kufirin, pra dhe për të udhëtuar drejt Shqipërisë. Radhët në pritje janë rreth 3 kilometër, ndërsa sa i takon palës shqiptare është duke punuar me sportele të shtuara, janë tre sportele në hyrje dhe tre në dalje të shtetit shqiptar që janë duke punuar me alternim në varësi dhe të fluksit që paraqitet në fakt në këto sportele për të mos krijuar radhë dhe për të lehtësuar sa më tepër kalimin. Sa i takon 24 orëve të fundit, në këtë pikë të kalimit kufitar kanë hyrë drejt shtetit shqiptar mbi 5500 shtetas, ndërsa në dalje janë regjistruar mbi 2100 shtetas dhe vetëm në orët e para të mëngjesit të sotëm dhe deri në mesditë janë mbi 2300 shtetas që kanë kaluar kufirin përmes kësaj pike të kalimit. Në fakt, edhe pak më parë ka qenë vetë ministri Brendshëm Taulant Balla, i cili ka dalë në një deklaratë ku është shprehur se është duke komunikuar me homologët e Greqisë dhe Maqedonisë së Veriut për të dakordsuar shtimin e sporteleve në mënyrë që të shmangen krijimi pra i këtyre radhëve të gjata. Ndërsa sa i takon pikës së kalimit kufitar të Qafanës, në 24 orët e fundit raportohet se në hyrje të shtetit shqiptar kanë qenë mbi 2100 shtetas që kanë kaluar kufirin dhe rreth 2500 shtetas që kanë udhëtuar drejt Maqedonisë së Veriut në këtë fundjavë. Geralda, po moti si paraqitet? Sa i takon kushteve të motit, rreshje nuk ka, por temperaturat janë diku rreth 0 gradë. A do të kemi dëbor për Krishtlindje? Në fakt, këto ditë nuk është parashikuar që të ketë rreshje bore, megjithatë, kjo nuk është një pengesë të themi për juglindjen e Shqipërisë që të zgjidhet edhe si një destinacion për të kaluar edhe Krishtlindjen dhe sigurisht për të frekuentuar edhe fshatra turistike që janë kaq të pëlqyera në këtë stin të dimrit, pra Dardha, Voskopoja, të cilat frekuentohen edhe më shpesh, po themi, në këtë sezon.